Këndër uar të lëshikus në to momente duat ju tregoj një dhurat që ka marrë nga zona, një dhurat shumë të këndshme, para shumë vitesh, e cila dhurat nuk është kompletuar, është një dhurat që kompletuot me kalimin e viteve, kur më ka dhuru, ka qenë shumë interesante për mu, por që ka ngel në gjys dhe do t'a kompletoj, po shpresoj dhe po besoj shumë me kalimin e viteve. Kjo dhurat është një album, album i karierës sime, ku tani po e hapi, që ta shifni edhe ju, ku i ka përmbledh gjatë viteve këngët e mia dhe karrierën time, edhe pak edhe me fotografi. Normalisht kjo është ende e zbrazët, por si ide ka qenë shumë e bukur dhe gjysa është e mbushur, dhe në vitin 2015, edhe pse mungojnë disa fotografi. Kjo fotografi është e kohës kur unë kam fillu të merrem me këndim, ta them, nga se unë kohën kur kam fillu të këndoj, un kam ekzekutu në piano edhe kam këndu nikosisht. Do më thëmë Rami t'i kam bajt, tu i ra pianos dhe tu këndu. Nuk kam qenë vetëm këngëtar. Të dy punët i kam bo, po mundi me vrejt këtu. Dhe ka qenë i ko shumë e bukur, edhe shumë Rami t'mira kom pas edhe atëherë. Edhe pëse s'kam pas për cjellës në synthesizer, po e kam për cjellë vetë vetën, po ka qenë Rami t'ja zakonshme. Këtu është koha në vitin 2007, ja pra po shihet në foto, se si e ka përgatit. Këtu është kënga, CD-a, këtu është momenti në vitin 2007 kur kam fitu vendin e parë në festivalin Zamboku i Prizrenit. Këtu është teksti këngës, fotografit dhe kënga në sfond. Nikosisht është një këngë tjetër që e pata punu, ende pa fillu me këndu, do më thonë bëhet fjallë 2007, nësë kam qenë këngëtor publik, po vetëm kam bu një këngë për një festival. I thuaj se do ka qenë një këngë që unë e kom bu CD-a është këtu, kjo është e singlit, albumit, i thuaj se e do, dhe është teksti i këngës, i thuaj se e do. Pastaj është një këngë një dit, që pata punu, po nuk kam qenë ende këngëtar publik, vetëm për qefi që i punojshë disa këngë, këtu është teksti i këngës, këtu është CD-ja. Ishim të rinë në vitin 2012, pata fitu Zambakun e Prizrenit me një këngëtare, me Dea Gjemalin, së bashku, kënga fituse është këtu, dhe është teksti, një këngë e punume nga babi, Fikrim Emra, kompozitor, dhe ka qenë një ndjenjë shumë e bukur se është, ishte hera dy që unë e fitoja Zambakun e Prizrenit. Pastaj është albumi parë imi live, ku edhe filloj pëthuaj se në mënyrë të heshtur edhe karriera ime. Këtu e keni albumin, këtu është pjesa albumit ku ju kam dediku, në albumin e parë kam pas një dedikim me tekst, nështë apo mundi me vrejt, dhe këngët të cilat jam ripërpunu. Albumi ka qenë live, të them, i përpunuar me këngë të vjetra qytetare, me këngë korçare, shkodrane, etjera. Po Moni me Vrej, Do t'i dua, Lermë në prerë të majrë, Lullet e majtë, etjera, etjera. Dhe kjo është fillimi i karrierës sime, kënga ime parë mediatike, me videoklip, ku njerëzit filluan të më njohin mua, ishte kënga Të Vdes apo Të Pres. Këtu e kemi tekstin e këngës Të Vdes apo Të Pres, një këngë që unë kam shumë emocione për këtë këngë, nga se ka qenë fillimi çdo gjëje për mua, fillimi kur edhe kam takuar dhe zonën normalisht. Kjo ka qenë kënga edhe që na ka lidhë nështa, arsyeja pse jemi bashkë. Këtu është një imazhet e videoklipit dhe këtu është kënga. Vazhdon kjo ka qenë, do më thonë, në vitin 2012, vazhdon me heshtje mos më dëno, ku mungojnë fotografit, dhe tani duhet të plotësohet kjo me kalimin. Mirë po, është teksti i këngës me heshtje mos më dëno dhe është CD-ja me heshtje mos më dëno. Njëjtë Angel duke shti, është teksti dhe është CD-ja, do t'i vendosim edhe fotografit dhe vazhdojmë një dhimbje mbet e ti. CD-ja duhet vendosim fotografit dhe kariera duhet vazhdoj. Kjo është albumi i dytë live, kjo është coveri albumi që ka qenë, kjo është CD-ja dhe albumi i dytë ka qenë po ashtu me këngë të vjetra, të dëgjume, të ri përpunume, 100% live me orkestrë që kemi punu, ka këngë korçare, e tjera, shumë të bukura. Dhe kënga me Leonorën, qiftë ju duat të kem, këtu është CD-ja ku duhet t'jenë dhe imazhet tjera, do më dhonë kjo është albumi ku do të vendosën në fotografit edhe pjesës tjetër të karierës. Deri këtu duket që është e vërteta pjesa kënga që ka marrë pjesë në Top Fest, dhe pa ty në 2015-ën, kënga e cila ka marrë çmimin videoklipi më i mirë në të gjitha kategoritë në festivalin Net dhe Klipi Shqiptar,
një videoklip që i ka bërë shumë njerëz me çajt, me një temë sociale, me një temë shumë të ndjeshme dhe një nga këngët që i duam gati më së shumti. Por ju se keni pa klipin edhe këngën se keni dëgju, ju kisha propozuar këngën pa ty. Ta shihni klipin dhe ta dëgjoni. Dhe duhet të vazhdoj, këtu e kam edhe një letër shumë interesante që dua ta ndaj me ju. Në album që është, në kuadrin e albumit, është një letër nga një zonjë e mrekullueshme, nga një zonjë e cila është një këngëtare shumë e vjetër, një këngëtare nga të parat korçare, e cila ka qenë pjesë e teatrit të Korçës. Po besoj që dikun rreth 80 vjeçare është tani, duhet të jetë parafërsisht, nuk e di moshën sakt, e cila më ka dërguar letër nga Korça dhe më ka dërguar edhe dy fotografi të Korçës për gjithë karrierën time që kam punu, e cila ma ka dërguar një letër të tillë si një fan, se ta them, por unë nuk do t'i them fan, se do t'i them një zonjë i jashtëzakonshëm me një zë të mrekullueshëm, një këngëtare ja parë femën që ka këndu këngë korçare. Dhe për mua ka qenë nderi i jashtëzakonshëm për fjalë që mi ka thënë zonja Spanja Pipa. Me të vërtet jam i emocionuar nga se kur më ka marrë edhe në telefon nuk ka ngel fjalë të bukur që nuk kam dëgjuar nga zëri i saj. Më ka thënë që nëse ekziston dikush këngëtar mashkull që këndon më së bukuri këngën korçare je ti. Dhe kjo ka qenë për mua nder ta dëgjoj këto ti dëgjoj këto fjalë nga një korçare, nga një këngëtare korçare, nga një këngëtare e vjetër korçare, nga një artiste e teatrit, në moshë që me të vërtetë ka vlerësuar krejt çka kombo. Tani letrën piu tregoj, nuk do ta lexoj deri në fund, por do ta lexoj vetëm paragrafin e fundit ku thot: Zonja Spanja, faleminderit shumë për këtë letër. Thot: Në Korçë themi se mali me malin nuk takohen, por njerëzit takohen një ditë. Por ne do t'ja lëm rastësisë. E mrekullueshme, Spanja Pipa, faleminderit shumë për këto fjalë. Mira dijen nga ana juaj.